Instalohen në oborët e shtëpive ose në zonat të tjera, janë zbukuruar të duken si shtëpi, dhe për disa pronarë shtëpi me para, bunkerët janë një pjesë thelpsore e shdo blerje shtëpije. I <tëlajat> është <dhe judeshërit une klarinë> e sigur të kura rita këtu. është thjesht një pache që nuk e kupton. është ka qetë të pashësore. Bunkeri është fenomenal. Duhet të themë kur hynë atje, ndi vërtet e sigur të. feel really safe. Mary dhe Tom Saltsby zëtoroj një bunker në Dakota në jugut. Ajo që dikur ishte një bazë ushtarake, tani është një fushë e mbushur me bunker privat. Dy vjet më parë, të gjithë 575 bunkerët këtu ishin bosh. Sot është e vështirë të gjesh një të lirë. Shumica e tyre janë duke u rinovuar për t'u përgjigjur nevojave të pronarëve të tyre të rinj. Çifti Suspei nuk donin të prisnin. Ata e shitën shtëpinë e tyre në Georgia dhe erdhën këtu, ndërsa presin që të bëhet shtëpia e tyre re, ata jetojnë në një rimorkio aty pranë. We were in campgrounds in Georgia until the uh, virus pandemic Ishim në kampe në Gjorgje kur pandemija filloj të përhapet dhe kuptuam se ku duhet jemi, për shkakt të moshësime dhe për shkakt të disa problemeve shëndetsore që kam meri, ne jemi të dy të rezikuar shumë dhe vendosëm të shkëmbejmë 4 milion fëshin për 30 fëshin brenda të njëtës reze këtu neighbors within the same radius out here. Sipas shitësit të bunkerit, Robert Vicino, të firmas Vivos Point, Soul Space nuk janë të vetmit që morën këtë vendim, pasi pandemia goditi në shtetet e bashkuara. It's up 2000%. Ja rritur deri në 2000% kërkesat që na dërgojnë. Kjo do të thot 20 herë mbi atë që ishte. Shitjet e arritur me mbi 400% dhe jo vetëm për atë pikë, uh, por për bunkerat e tjera të firmës vivos në mbar botën. Rritja e paprecedentë e kërkesës është diçka që e vonrë edhe shitësit e bunkerëve në Texas. Të megjithëse bunkerët nuk do të jenë në gjendje të mbrojnë drejt për drejt njerëzit nga koronavirusi, ata përfundimisht i bëjnë shumë prej tyre të ndjehen oh, yeah, yeah, least... të sigurt. Telefoni im binte të paktën çdo 2-3 minuta dhe njerëzit pyesnin për të bler një bunker. Shumë njërez mendojnë se kjoj koronavirus ishte thjesht hapi i parë dhe diçka më e madhe po afronë. Kështu që ata po përpikjen të përgatitën për qëfar do të vijë në të ardhmen. Gjithmonë bë unë i gati për më të keqen, kjo është motoja e njërezve që quen të përgatiturit. Pjese lëvizjes së bjetesës, ata mbledhin rezerva ushqimesh dhe malrësh dhe ndërtojnë bunkerë. Shumë prej të përgatiturve që unë njohë në bloget e diskutimit, ata po thonë, ja, ne nuk ishim të qmendur, kishim të drejtë. Ata ndjenë në disit shfajsuar. Chad Huddleston është një antropolog që studion lëvizjen e të përgatiturve. A i thotë se blerja një bunkeri nuk është një ide e keqe për disa, por nuk është një mënyrë realiste për të shpëtuar. Kjo ju bënd të ndjeni të sigur, por unë mendoj se si që kemi parë në një pandemi të vërtet, ose në një fatkejsi të vërtet, plani juaj si do të arratiseni për në bunkerin të uaj dhe do të jeni plëtsisht të sigur të atje, është ndoshta një fantazi. Tom dhe Mary Solspey thonë se ata shpenzuan rreth një të trejta në kursimeve të tyre për bunkerin, disa muaj më shumë dhe ata planifikojnë të fëtojnë vajzen dhe një prit e tyre që të vinë dhe të qëndrojnë me ta.